Ambasador i Shteteve të Bashkuara, Aleksander Arvizu, që dha një kontribut të vyrë në procesin e numërimit të votave në njësim 5, duke vullosur me prezencën e tij dhe përfundimin e shpejtë të numërimit të kutive të fundit në Tiranë, ju ka drejtuar një mesazh të dy kandidatëve për Bashkinë e Tiranës, dhënë ekskluzivisht televizionit Vision Plus, ku thuhet: I kam dërguar mesazhe identike kryeministrit Zotit Rama dhe Zotit Basha. Ju lutem konsiderojeni si pozicionin ton. Faleminderit për përpjekjet tuaja të shkëlqyera në Vision Plus. Gjithë të mirat, Alex. Përgëzime për kalimin e vijës së finishit. Kjo ishte një fitore për demokracinë shqiptare dhe popullin shqiptar. Duke qenë se të dyja palët pretendojnë fitoren, është veçanarisht e rëndësishme të pritet për certifikimin e rezultateve në përputhje me kodin elektoral. Edhe pse unë nuk mund të flas në emër të BE-s dhe OSBE-s, mund të them se kjo reflekton mendimin ton të përbashkët. I kam dërguar mesazhe identike Zotit Basha dhe Zotit Rama. Ju uroj edhe njëherë gjithë të mirat dhe përgëzimet e mia.